E qa ban ti për balë vështërsive që të paracitin? Qa ban kur situatat nërishme të dzojnë musht e nuk din kamia majt? Ku shkon? Qa përdor për medal për i të në? Krishti t'jep një kytë mundësi në ngjitjen e sotëm, e të këshillon që t'jesh i gjallë, t'jesh i fort, t'jesh person me plot korajo, e gjitha që t'i kalon inteligjencën, zgjuarsinë, elementet të ndryshme, shkatësinë, ti përdoresh si ngjyra të cilat munden me dhon shije eksistencës tënde, dhe veprimit tënd e çdo gjëje tjetër. Prandaj, ndihmoje veten përballë atyre vështirësive me ken, ndoshta sikur se ky mbashtusi edhe paksa mashtrus, por që din me ja hell, din me kapërcy, e bukra jeca është aftësia me kapërcy, por në dritën e Zotit, sepse sa më tepër tash i jesh vetin dritën e tij, kemi kuptuar të keqen, edhe kemi u munu me dal për egoizmit tan, për atyre gjonave që të mushtojnë. Ba nuk shtotra.